Përshëndetje shikues të ndëruar, jemi lajmet qendrore këtu në të shtatë, jemi live në Facebook dhe në Gjirafa Video, le ndjekim titujt kryesor. Dy të vdekur gjatë ditës e 119 raste të reja në Prishtinë nis fushat tmerruese për mbrojtjen ndaj virusit, Uniku komun shembull për menaxhimin e koronavirusit. Kryeministri Hoti arrin në Bruksel, nesër do të takohet ball për ball me presidentin e Serbisë, takimi nis në ora 16. Vazhdon dhe sot intervistimi i thashit nga prokurorët e specialis, asnjë fjalë nga kabineti i tij për këtë proces. Krye inspektori i MTI-s Lulzim Syla sulmohet e kërcënohet gjatë punës së tij, rasti është hapur, ndërkohë hetuesit tashmë kanë intervistuar një person. Në Bruksel sot ka shkuar kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti. Hoti nesër do të përballet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Rikthimi i dialogut po ndodh pas 20 muajve pa ujë, ndërsa takimi ball për ball do të fillojë në ora 16. Të martën u nis për në Bruksel. Kryeministri Abdullah Hoti zgjodhi klasën ekonomike të udhëtoi për në kryeqendrën evropiane. Duke mos i përdorur ulset e biznesit si që jo rallëher ndodh nga krerët e shtetit. Kjo gjë nuk kaloi pa vritur nga shefi e Ulexit Wigmark. Heqim kapelat për kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti, i cili sot u thoi me ne në klasën ekonomik në aeroplanin Prishtinë-Vjenë dhe më pas në aeroplanin nga Vjena në Bruksel. Sa kryeministra të tjerë të Ballkanit perëndimor do t'i kursanin të hollat e takspaguesve në këtë mënyrë. E arsyeja pse Abdullah Hoti u thoi drejt Brukselit është kogja madhe. Pas më shumë se 20 muaj shtejintën me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, do të rifilloj dialogu mes Kosovës e Serbisë. Kryeministri Kosovës do të përballet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ndërsa një nga temat kryesore pritet të jetë edhe çështja të zhdukurve. Madje një gjë të tillë konfirmoi vet Aleksandar Vučić, që shtoi se pas të zhdukurve temë do të jetë edhe çështja të zhvendosurve. Më tej si pas ti do diskutohet për ekonomin, qarkullimin e mallrave, kapitalin dhe shërbimet. Por këto tema nuk i ka bërë publike kryeministri Hoti. Ai vetëm ka njoftuar se dje ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit e institucioneve për të zhdukurit. E në lëvizjen vetë vendosje nuk presin produktivitet nga ky takim i Brukselit. Si pas Kreshni Kamitit, ky takim nuk do i sjell dobi procesit të dialogut me Serbinë. Kryeministri i Kosovës është i dëmtuar dhe do të dëmtohet në këtë takim dhe në takime të tjera eventuale për shkak se zotri Hoti shkon pa një platformë, shkon pa konsensus të brendshëm politik në këto negociata dhe shkon pas koncesioneve që tashmë janë bënë në fazën e para negociatave, që është heqja e reciprocitetit dhe tregimi i gatishmërisë suspendimit të antarësimeve në organizata ndërkombëtare, që është pozicion në shqitje drejt pozicionit të Vučićit në fakt. Ndërsa Butrin Berisha nga PEPS thot që pozicioni qeveris në këtë fazë nuk është i kënaqëm. Me gjitha ta i thekson që pala kosovare duhet i keqë ndrimet e saj të qarta, pa menduar fare se cilat mund të jenë veprimet e Vučićit. Pika e dytë që mund tjetë, do më thënë, dilemë, është pikpyetja në raport me BE-n. BE-ja ka shumë anë pozitive, si do qofë politika jashtë me saj nuk është prej anëve më të forta. Në këtë kuptim, zgjidhja e konflikteve nga ana e BE-s është diçka që mbetet të shihet në këtë rast, si do qofë mendoj që është një moment i mirë, është moment pozitiv, pasi që marrëveshja me Serbinë është edhe në interesin nacional të Kosovës. Pjesë e delegacionit të Kosovës në takimin e Brukselit janë edhe zëvendës kryeministri Driton Selmanaj dhe ministri drejtësisë Selim Selime. I lidhur për ato qëndrime dhe ato. E gjatë ditës së sotit, kryeministri i Kosovës në Bruksel është takuar me komisionerin e Bashkimit Evropian për fqinësi dhe zgjerim Oliver Vallehi. Në këtë takim, përpos temave për pandeminë, rrimëkëmbjen ekonomike dhe zhvillimeve politike në vend, fokusi u dha liberalizimit të vizave. Këtu, kryeministri Hoti ka theksuar nevojën urgjente për përmbylljen e këtij procesi si një ndër çështjet me rëndësi të Kosovës në raport me Bashkimin Evropian. E prezidenti Kosovës Hashim Thaçi edhe sot është
intervistuar për orë të tëra nga prokuror të dhomave të specializuara në Hagë. Kjo është dita e tretë e prezidenti Thaçi për ballë pyetjeve të gjykatës speciale. E lidhur me këtë proces, Thaçi nuk ka thënë asnjë fjalë. Fotografi të masakrave të kryera në Kosovë u shfaqën para dhomave të specializuara në Hagë. Ato i mbanin qytetarët që po e presnin presidentin Hashim Thaçi të paraqitej aty për intervistim. E për të tretën ditë radhazi, presidenti i Kosovës vijoi paraqitjen e tij para prokurorëve të zyrës së prokurorit të specializuar, por njëjtësi të martën as këtë mërkurë nuk e tha asnjë fjalë. Paraprakisht intervistimi i Thaçit është bërë edhe të hënën e të martën. Në këto dy ditë, ish drejtori politik i UÇK-s ka qëndruar nga 6 orë brenda këtyre zyrave. Yll Zekaj, hulumtues nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, thot se akt akuza ndaj presidentit Thaçi dhe pikat e shumta që kërkojnë përgjigje nga ky fundit kanë bërë që presidenti të intervistohet tash e tre ditë. Po supozojmë që kemi të bëjmë një akt akuzë kujtë voluminoze, dhe e cila duke përfshirë të gjitha pika dhe përgjigjen e të gjitha pika të saj, besojmë që kjo është edhe arsyeja pse merr kohë kaq shumë në intervistime, në sot e kemi ditën e tretë dhe ende po vazhdojnë intervistimi presidentit Thaçi. Zekaj tutje thot se është e çuditshme se në akt akuzë janë publikuar emrat e vetëm dy të akuzuarve, derisa të tjerët vazhdojnë të mbeten anonim. Paka shumë kjo ngjall me një drejtësi selektive, për arsye se vetëm dy po dalin në publik, kurse të tjerë po mbesin ende anonim, dhe si pas prokurorit ka dhe të tjerë që në pjesë asaj akt akuze. E gjithashtu kjo ka rol në kundërshtim edhe me vetë ligjin për dhomat e specializume, e gjithashtu edhe me procedurën e rregullave dhe provave të kësaj dhome. Pjesë e akt akuzës ku përfshihet presidenti është edhe kreu i PDK-s Kadri Veseli. Ky fundit ishte marrë në pyetje nga prokurorët të dhomave të specializuara në dhjetor të vitit të kaluar. Çdo luftëtar i lirisë është krenar që ka pasur fatin të i shërbeja dhe ju dvetë. E para pak minutash, prezidenti Thaçi ka përfunduar intervistimin e tij para prokurorëve në ditën e tretë në Hagë. Pas intervistimit që zgjati me orë të tëra, Thaçi nuk u prononcua për media. Intervistimi Thaçit do të vazhdoj edhe gjatë ditës së nesërme. Thaçi është paraqitur në Hagë me ftesë të prokurorit të specializuar. Qëndrojmë ende tek gjykata speciale me prokurorët e Hagës. Do të ballafaqohet edhe Kadri Veseli. E kjo gjë ka shtyrë që brenda kësaj partie të propozohen disa emra që mund të zënë vendin e kreut aktual të Partisë Demokratike. Erdhi në krye të Partisë Demokratike të Kosovës pas dorëheqjes së Hashim Thaçit nga kjo pozitë. Por duke se në këtë formë do të largohet edhe vetë Kadri Veseli. Dorëheqja e tij pritet të ndodhë në momentin kur konfirmohet akt akuza. Publikimi i propozim akt akuzës së speciales për Kadri Veselin ka vënë në lëvizje PDK-n. Brenda strukturave të partisë tashmë kanë filluar diskutimet rreth emrave për kryetar, nëse Veselit i konfirmohet akt akuza. Vlora Qitaku, Haridin Kuqi, Enver Hoxha i Memli Krasniqi janë katër emrat që po përfolen për të ulur në karigën e të parit të partisë. Kështu kanë bërë të ditur burimet e ekspres brenda Partisë Demokratike të Kosovës. Vlora Qitaku ka shërbyer si ministre dhe së fundmi ka qenë ambasadore e Republikës së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kuqi, Hoxhaj dhe Krasniqi gjithashtu kanë qenë ministra kur PDK-ja ka qeverisur me vendin. Megjithatë, zëdhënësi i PDK-s Avni Bytyqi e ka mohuar se ka diskutime të tilla brenda partisë. Edhe dy persona kanë vdekur sot nga virusi korona, dy viktimat e fundit ishin duke u trajtuar në spitalin e Ferizajt. Kështu ka konfirmuar drejtori i shëndetësisë në këtë komunë, Bekim Ademi. Dy persona kanë vdekur, kanë qenë duke u trajtuar në spitalin e Ferizajt. Njëri prej tyre ka pasur edhe sëmundje tjera shoqëruese, ndërkaq për tjetrin nuk kemi mundur të konstatojmë ende, ka thënë Ademi. Personat që kanë humbur betejën me koronavirusin janë të moshës 76 vjeçare dhe 54 vjeçare. Ndërkohë, numri i personave të vdekur si pasojë infektimit me koronavirus ka shkuar në 114. Ndërsa brenda 24 orëve janë regjistruar 119 raste të reja, por në gjendje kritike janë 13 pacientë të cilët nuk janë të shtrirë vetëm në qendrën klinike universitare të Kosovës.
Rastet e reja me COVID-19 më nuk do të tregohen para mesnate. Nga kjo e mërkur, numri të prekurve dhe të të shëruarve do të kuptohet në ora 15. E nga 420 testime që janë bërë brenda 24 orve, 119 persona kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. 92 të tjerë janë shëruar, ndërsa 4 persona kanë vdekur. Janë testuar gjithsej 420 mostra të marra nga qendra klinike universitare, gjurmimi kontakteve në teren dhe prej të cilave kanë rezultuar 119 raste pozitive. Numri total i rasteve pozitive në Kosovë është 5237 nga 29060 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2. Pra, me gjithsej 112 raste të vdekjes të cilat kanë pasur sëmundje tjera shoqëruese. Në këtë 24 orës të fundit janë shëruar gjithsej 92 pacientë, ndërsa numri i përgjithshëm të shëruarve deri më sot shkon në 2462 raste, kurse numri i rasteve aktive është 2663. Derisa Ramadani ka treguar se situata ka filluar të normalizohet, ushtruesi i detyrës së drejtorit të SSKUK-s Valbon Krasniqi ka treguar për gjendjen e pacientëve të shtrirë në ÇKUK, por edhe në spitalet regionale. Janë duke u trajtuar aktualisht 494 raste të konfirmuar ose të dyshuara në COVID. Prej tyre 314 janë të konfirmuar në COVID. Nga këta 314, 177 janë duke marrë shërbimet në klinikat e ÇKUK-s dhe 137 të tjerë në spitalet regionale. Prej numrit total të konfirmuarve, kemi 13 pacientë të cilët janë në ventilim mekanik, pra në të intubuar dhe që i vlerësojmë si gjendje kritike. Krasniqi mes tjera shtregoi se në spitalin e Vushtrisë është rritur kapaciteti për trajtimin e pacientëve që ka nevojë, e po ashtu një gjë e tillë po bëhet edhe në spitalet e tjera. E nga IKSHPK është apeluar që të respektohen masat, të mbahen maskat, distanca të respektohet dhe pastërtia individuale të jetë në nivel të lartë. Derisa në Prishtinë janë mbi 1000 raste aktive, në Unik të regjistruar pozitiv janë vetëm 2 persona. Sipas përfaqësuesve të kësaj komune, Uniku nuk ka regjistruar raste të shumta për shkak që banorët kanë respektuar në vazhdimsi masat. Vendosja maskës i është bërë përditshmëri. E përveç këtij punëtori të restorantit, maska mbajnë edhe banorët tjerë të Unikut. Një kujdes i tillë duket se është një ndër arsyet kryesore që komuna e Unikut është një ndër komunat me më së pakur raste me virusin korona në Kosovë. Banorët e kësaj komune të re të Kosovës thonë se kanë kuptuar me kohë rrezikun nga pandemia. Dy ditët e fundit vret një mobilizim i jashtëzakonshëm i organeve të rendit, respektivisht policisë, që kanë ndërmarrë masat nevojshme për respektimin e masave. Komuna është duke menaxhuar mirë, inspektorët e këtij në teren janë duke vëzhguar situatën, janë gjithçka të shkuar sipas procedurës. Jashtëzakon i marrin masat, janë qytetar të respektueshëm, të kulturuar. Tu fat nuk kem pandemi, po masat i respektojnë. Bashkëpunimi me qytetarët e ka ndihmuar edhe komunën për ta luftuar pandeminë. Uniku ka vetëm 2 raste të konfirmuara, të cilët posa janë konfirmuar pozitiv janë vetë izoluar, mirë po përgjithsisht edhe kujdesi qytetar, disiplina qytetare ka treguar efekt. Se bashkëpunimi me qytetarët është e të lartë, e thot edhe komandanti policisë në komunën e Unikut. Policia e Kosovës të një Unik është e përkushtuar dhe është një bashkëpunim mjaft të mirë me gjithë qytetarët që jetojnë këtu. Ne kemi bashkëpunim të mirë edhe me kuvendin komunal, kemi patrullimet përbashkëta edhe me inspektorat komunal, por ne gjitha veprimet që i bojmë, ne sëpori qytetarët të njoftojmë. Ne Syla tutje tregon se që nga fillimi pandemis janë shqiptuar vetëm 2 gjoba. Nga fillimi pandemis e dhe me tani kena pos 2 shqiptime të gjoba, kena pos një rast një lokali cili nuk i ka përfil këto mosa dhe një qytetar i cili nuk i ka përfil levizen e lirë që është parako me vedim të qeverisë. Të dy rastet pozitive në këtë komun janë punëtor shëndetësor. Ata tashme janë vetë izoluar dhe gjendja tyre shëndetësore është e mirë. E qytetarët shumë shpejt mund të bëjnë teste edhe në laboratorët privat. Veç testeve për COVID-19, në këto laboratore mund të kryen edhe testet serologjike. Por ende nuk është bërë ditur se sa do t'i kushtoj një qytetari një test i tillë.
Shumë shpejt brenda këtij laboratori do të kryen teste për COVID-19. Doktor Javni Haziri ka treguar se brenda pak ditësh në laborator ata do të fillojnë punën me teste serologjike. Merret mostrat e gjakut, pastaj në aparatura, teknikët tonë i seleksionojnë, i vendosin, edhe aparaturat janë automatike dhe gjitha i kryen. Vetëm një ditë më parë, Ministri i Shëndetësisë në Kosovë, Armen Zemaj, ka nënshkruar udhëzimet administrative përmes të cilave u lejohet edhe institucioneve shëndetësore private të kryejnë testime për COVID-19. E me të marr lajmin, Haziri po thotë që qytetarët në 24 orëshin e fundit i kanë vërshuar me kërkesa për të testuar. Ne kemi pritë shumë mirë, pasi që kemi pas presion shumë prej pacientëve cilët çdo ditë kanë thirrë dhe kanë qenë të interesuar të testohen. Por se çmimi që do të paguajnë qytetarët për të bërë këtë test nuk dihet akoma. Çmimet e furnizimit kanë me qenë të nalta, mirë po besoj që Ministria, masi i ka leju, disa laboratore dhe t'jenë gjendje të bëjnë ato. E antari Komisionit për Shëndetësi në Kuvendin e Kosovës, Fitim Haziri, po thot që testet e tilla do të arrisin koston e qytetarve. Momente që jepet mundësia, ai do të tentoj që të shikon për vetën se ashtë infektuar apo jo. Kjo do të rritë kostën e qytetarëve. Madje sipas i mundësia për testim në laboratore private ka ekzistuar edhe më parë. Thotë që ka hapësirë për manipulime. Nuk dihet ku do t'i marrin testet, a do të bëhet manipulime me testet që kanë ardhur për të parë në Ministrinë e Shëndetësisë. Se do të shtojnë kapacitetet për testim e ka përsëritur edhe një herë tjetër gjatë së mërkurësve Zemaj. Zgjerimi kapacitetet tona edhe për klinikat private, por edhe në institucionet publike është në procedurë të zgjerimit të saj. Ndërkohë, së fundmi janë testuar 420 mostra të marra nga SSKUK, ku prej tyre 119 kanë rezultuar pozitiv. Shtyllave elektrike në Prishtinë është bashkangjitur një njoftim. Aty po të rrihet vërejtja për të respektuar masat e dala nga qeveria. Por ky njoftim nuk është i zakonshëm, i njëjti është paraqitur në formë lajmërimi për vdekje. Këtë lloj fushateve disuese psikologët po e shohin si mënyrë jo të duhur. Në mesin e njoftimeve mortore është edhe ky njoftim, por për dallim nga ato të zakonshmet, ky njoftim nuk ka as emër e as mbiemër, madje nuk njofton as për vdekjen e dikujt. Me anë të kësaj mënyre po synohet të arrihet diçka. Një fushat krej ndryshe sensibilizuese ka filluar në Prishtinë për vendosjen e maskave. Tani ky mesazh po jepet përmes njoftimeve që janë të ngjashme me ato mortore. Persona anonim kanë vendosur këtë njoftim rrugëve të qytetit të Prishtinës. Krejt kjo me qëllim të mbrojtjes nga virusi korona që kohëve të fundit është përhapur shumë në Kosovë. Një veprim i tillë po merr vëmendjen e qytetarëve. Këta të fundit po e cilësojnë si fushat sensibilizuese. Spudijet, për i kajt, për vjen, kjo është vëdisuse, kërse kush kuftojnë. Edhe një person në moshë të shtyrë, po e shes si veprim të duhur. Unë e thëmë sensibilizuse duhet jetë, po është qërë na, unë e 2 mujë sa kemi qenë të quj në karantinë shpi, as djali, as qika së më kanë orë, dhe se në qovë se e nërë 4 metrat e dera. Për mendimin tim është mirë, që është bo, sensibilizimi është i mirë për një çdo lloj mënyre. Edhe për mendimin tim është mirë. Pak duket ndoshta si lajm mortor, por do ta kenë parasysh më shumë. Por për dikën një fushatë e tillë është shumë e panevojshme. Ky mendim është shumë i keq. Nuk duhet çasi gjona se nona gjithkuaj dhimbet. Nona e baba e mendim shumë i keq. Nuk duhet qashtu me qitën. E si form një të duhur të fushatës, po e shë edhe psikologja Antigona Qenaj. Kjo është një metodë shumë e vrasht, ma dje e cila shkaktojnë edhe pasojat rënda emocionale të personat, si do mos të kata që janë ma të ndishëm, që ka një gjendje emocionale ma të ndishme, kjo në panik dhe angst të panevojshëm, sepse jo gjitha rastet mund me përfundu me vdekjen. Ndërkohë kjo lloj fushate dhe këto fotografi të njoftimit janë shpërndar edhe në rrjete sociale. Aty pati një numër të madh të komenteve negative. Qytetarët e quajtën këtë veprim si trishtues dhe friksues.
Disa të prekur me COVID-19 po i thejnë masat e vet izolimit të njëtit, po ndalohen nga policia edhe po gjobitën. Por juristët po thonë se ndaj qytetarve që nuk po i respektojnë regullat, nuk mund të pasoj gjoba e burgu. Kjo pasi që kodi penal nuk parashe regullimin ligjor të situatës me pandeminë. Për hafja e pandemis, COVID-19 bëri që qeveria t'ja shpërsoj masat. Madje në ndihmë inspektorëve për të zbatuar vendimin e qeverisë, u dalën edhe policia e Kosovës. Gjoba kryesisht u dhanë për qytetarët që nuk bartnin maska. Ndërsa zyrtarë të lartë të policisë u deklaruan se pas gjobave, të gjithë ata që nuk i respektojnë masat e vendosura nga institucionet, do të mund të dënohen edhe me burgim. Dënimet janë mjaft të mëdha, si pas lejnë 249 dhe 250, dënimet shkojnë nga 2 vjet deri në 12 vjet burg, ndërsa për kundërvajtje, si pas ligjit para ndalimit smundje në gjitëse, deri në 8.000 euro gjobë. Për ndryshen nga Afre Mameti, që është drejtori operativës në polici, mendoj njohës të qështjeve juridike në vend. Kushtrim Palushi thot se nuk ka bazë ligjore mbi të cilën policia mund të shqiptoj masa. Nuk ka bazë ligjore që i mundësën organe administrative në rrëth parë, po edhe policisë e Kosovës që ti dënoj qytetare, dhe më thëmë për mësë respektimin e masav kunder virusit COVID. Palushi pohën se nuk mund të ketë gjoba as për mos mbajtje të maskave, sepse ata që nuk bartin maska nuk janë të konfirmuar që bartin virusin COVID-19. Nëse dihet për një person X për shembull që e ka virusin, edhe i njëti nuk po e bart maskën edhe po del lirë me qëllim që edhe të tjerët me infektu, do më thonë e ka për synim me infektu të tjerët, në mënyrë që mos tjetë vetëm ai që është infektuar, atëherë në rastin e tillë do thotë ai person konsiderohet që ka konsumuar veprën penale të përhapjes së sëmundje mëngjitse. Ndërkohë në kodin penal të Kosovës, kapitulli 22, mbi veprat penale kundër shëndetit publik, specifikohet se kurdo që nuk vepron sipas urdhrave të organit publik kompetent në fushën e shëndetësisë që ka për qëllim luftimin e sëmundjeve ngjitse, dënohet me gjovë ose me 3 vite burgim. Kur vepra penale nga paragrafi 1 ose 2 i këtij neni rezulton me vdekjen e një apo më shumë personave, kryesi dënohet me burgim prej 1 deri në 12 vjet. Njohës të qështjeve juridike thonë se ky regullim vle në situata gjatë epidemis e jo gjatë pandemis, si kjo me të cilën Kosova po përballet tash e sa muaj. Në këtë kohë pandemie në teren janë edhe inspektorët, por mbrëm gjatë punës së ti, krye inspektori i Ministrisë Tregtis u pengua. I njëti është kërsnuar nga disa persona ndaj të cilëve kishte kërkuar të mos krijojnë tollëvi në një tavolinë. Ka rolin e kryeinspektorit në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Elul Zemsyla na këtë kohë të pandemisë po del edhe vetë të inspektojë nëpër lokale të ndryshme. Por të martën gjatë inspektimit në një lokal, puna e tij u ndal në gjysmë. Ata kanë hasur në një grumbull të qytetarëve që po drekonin bashkë në një tavolinë. Kështu Syla e ka sugjeruar operatorin ekonomik që të mos i lejojë ata të qëndrojnë bashkë, por kjo gjë duket se i pengoi dikujt. Gjatë një vizitës me një restoran, kemi hyrë, ku kemi bo vizit dhe kemi kontrolu dhe më tonë biznesin se apo i përmbohet regullave të cilat janë caktuar. Gjatë kohës duke biseduar me një përgjes të ati lokalit, kemi vrejtur që janë 8 vetë me një tavoli. Edhe duke biseduar, thash që 8 vetë nuk lejohet të rrimi të vërin përveç se me qenë familjar. Ndërkohë jënë këthy dhe ndërkohë këmë pa dy vetë duke jënë qunë në kam duke nashar dhe duke bërtit dhe pas asaj ata kanë dalë, kanë vazhdu edhe herë, kanë tentu fizikisht po gjënë normalin që nuk i lejaj ato gjëna. E arsyeja pse erdhi deri te ky kërcënim, Syla thot se ishte fakti se inspektorët fotografuan këtë parregullsi. Në ato çaste, kryeinspektori nga Ministria e Tregtisë kërkoi ndihmë nga policia e Kosovës. Ka vazhduar shërjet edhe kanë dalë, po pasa kom thirrë policinë, ku policia brenda më duket 3 deri në 5 minuta, nuk e di saktësisht, po kanë reaguar shumë shpejt edhe kanë ardhur në vend gjarjes. Kanë qenë 8 policë, 2 patrulla, ku në kanë intervestu dhe këna të rëgu gjithë në gjarja.
Kryeinspektori Syla thot se ai ka dhënë dëshminë e tij në policinë e Kosovës dhe në lidhje me këtë rast është njoftuar edhe ministri Vesel Krasniqi si dhe të gjithë organet gjegjëse. Ndërkohë rasti është konfirmuar edhe nga policia e Kosovës. Drejtoria Regionale e Policisë së Prishtinës në një përgjigje për të shtatë kanë thënë se me datën 14 korrik në stacionin policor Jugu në Prishtinë është hap një rast sulm ndaj personit zyrtar. Sipas policisë, hetuesit për këtë rast kanë intervistuar një person të dyshuar dhe në koordinimin me prokurorinë përkatëse do të ndërmerren veprimet e mëtejme. Flasim tani për Telekomin e Kosovës, të cilët duket se janë të lashe të mëdha. Pas vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë për ekzekutimin e vendimit të arbitrazhit ndërkombëtar, tani përmbarosi privat ka bllokuar llogaritë e Telekomit. Kështu kjo ndërmarrje obligohet të paguajë 24.6 milion euro kompanisë Dardafon.net në pronësi të cilve është Z-Mobile. E për këtë çështje kryetari i këtij mekanizmi Lami Balaj ka kërkuar që të zhbllokohen llogaritë e Telekomit. Balaj ka paralajmëruar greva e protesta nga e hëna duke mos respektuar as masat anti-Covid. Për këtë situatë ka folur edhe ministri i zhvillimit ekonomik Blerim Kuqi. Ai ka thënë se së shpejti do të bëjë një zgjidhje për këtë problem duke potencuar se tashmë kanë aranzhuar takimet e nevojshme për të gjetur zgjidhjen. Në Maqedoninë e Veriut tash e 3 ditë po votohet për zgjedhjet parlamentare. Këtëherë për shkak të pandemisë, qendrat e votimit do të jenë të hapura deri në orën 21. Edhe pse ku pandemie në Maqedoninë Veriore po zhvillohen zgjedhjet e parakoshme parlamentare pas një fushate 20 ditore. Zgjedhjet në këtë shtet do të mbohen për 3 ditë radhazi, për shkak se dhe ky vend në mas të madhë është prekur nga virusi COVID-19. Ditën e parë me datën 13 korrik votuan personat e infektuar me COVID dhe ata të izoluarit për shkak të virusit. Ditën e dytë me datën 14 korrik votuan të sëmurët tjerë, të burgosrit dhe personat në strehimore për të moshuar, kurse të mërkurën vend votimit ishin të hapura për shtetarët e tjerë. E këto vend votime do të jenë të hapura deri në orën 21 kësaj radhe. Për të votuar doli edhe kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Ai u shprej sigurt që këto zgjedhje partia e tij do të ketë fitore absolute. Që ne kemi punuar mjaft, kemi shpjeguar mjaft, opcionet tona, platformat tona, dhe unë pres që kemi fitus absolut në kampin shqiptar. E kryetari Partisë Demokratike të Shqiptarve mendu tha që i bëri thirrje qytetarve që të dalin masivisht në votime. Është se shumë e rëndësishme që zgjedhjet janë korrekte demokratike, tu i përmbush standardet demokratike. Kemi një shqetësim të përbashkët gjithë që me gjitha të qytetarët kanë vështërsi në dalje, do të ishte mirë që gjithë të mobilizohen. Ndërkohë, kryetari Lëvizjes Besa, Bilal Kasumi, ka thënë që qytetarët kanë mundësi të artë të zgjedhin rrugët euroatlantike të Maqedonisë së Veriut. Çdo qytetar i Maqedonisë së Veriut me të drejtë vote ka mundësin që të votoj për një të ardhme europiane të Maqedonisë së Veriut. Ndërsa kryetari i Aleancës për Shqiptarët Zjadin Sela tha se sot do të rivendoset demokracia për Maqedoninë e Veriut. Është një ditë e rëndësishme sot për demokracinë e vendit. Është një ditë e rëndësishme për proceset eurointegruese. Unë ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që dalin sa më masovikisht. Në këto zgjedhje mbi 1.8 milion shtetar kanë të drejtë vote. Në gardë për 120 karrike janë 15 koalicione dhe parti politike. E për të mësuar se si ka ecur i gjithë procesi zgjedhor në Maqedoninë e Veriut, tani do të lidhemi me gazetarin ton Besian Leka. Besian, apo më dëgjon? Atëherë, si ka ecur i gjithë procesi sot? A ka pasur probleme?
Zgjedhjet janë të qeta me incidente të vogla sporadike, por pa prishje të rendit zgjedhor. Ky është edhe konstatimi i kryetarit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, zotërit Oliver Derkovski. Në prokurorinë publike jam deri tani pra janë paraqitur rreth 10 ankesa, të cilat kanë të bëjnë kryesisht me shitblerje të votave dhe shantazhe. Janë arrestuar dy persona, njëri për prishje të rendit të qetësisë në vend votim, ndërsa tjetri sepse është kapur duke fotografuar flet votimin. Megjithatë, sipas kompetentëve, zgjedhjet deri tani kanë shkuar në rregull përveç këtyre problemeve të cilat i theksuam. Deri në orën 7, dalja është 45.7%, e cila në numër ka shifrën e 820.000 banorëve të cilët deri tani pra në orën 7 kanë shfrytzuar të drejtën e tyre të votës. Zakonisht pra kësaj radhe votimi pritet që të zgjatë deri në orën 21 për shkak të pandemisë e kanë zgjeruar pra hapësirën kohore që të mos bëhen që të mos grumbullohen qytetarët në vend votim. Votimi pra ka shkuar i qetë deri tani, ndërsa në njësinë zgjedhore numër 4 është shënuar dalja më e madhe në mbi 50.3%, ndërsa dalja më e vogël është shënuar në njësinë zgjedhore numër 6 ku votojnë shumica e shqiptarëve të Maqedonisë me vetëm 35%. Pas një ore, pra në orën 21, do të mbyllen vetë votimet, ndërsa rezultatet e para pritet që të dalin dikun nga ora 22. Ne do të vazhdojmë që të ndjekim këtu nga afër se çfarë ndodh në Maqedoni dhe do të kyçemi përsëri në emisionin Pressing, por gjithashtu lexuesit e gazetës Express mund të ndjekin të rejat e fundit në edicionin e Maqedonisë pikërisht në portalin tonë Gazeta Express. Besian, faleminderit shumë për të gjitha këto informacione. Ndërsa shikues të nderuar, kjo ishte edhe e tëra për këtë edicion lajmesh. Mirupafshim.